Rjetet sociale si Facebook, Twitter e Instagram jo gjithmonë përdoren për të promovuar veten, për të shpalosur fotografi, apo për të treguar agendën e koncerteve. Janë edhe disa faqe në internet të cilat menaxhohen nga disa të rinë të reja, e të cilët shpeshherë bojnë bartoleta dhe parodi për të famshmit tanë. Ska ma mirë se me kesh, materialin në vazhdim në tregon më shumë detaje. Jo vetëm për të mirë për folët e strada jonë, edhe ata që i duan ndo njëherë bëjnë shaka me ta, këngët, klipet, ndo njëherë dhe paraqitjet e tyre transferohen në diçka tjetër qesharake. Rjetet sociale janë ato që krijojnë tekste e imazhe të ndryshme duke lidhur kështu me ndonjë fjali për këngëtare të ndjekësit virtual të tyre. Faqe të ndryshme tek ne që merren me ndodhitë e aktualiteteve duke i shëndruar në shaka bëjnë që të kenë më shumë fansa rreth tyre. Pjesë e këtyre faqeve janë fytyra të ndryshme publike vendore. 9gag Shqip, HiZone, Albanian Vice janë ato që posillin video dhe fotografi të ndryshme ku personazhet kryesorë janë këngëtarët tanë. Më së shumti e më përfolur atë këta është Zogu i Altuna Sidiut. Pothuajse çdo ditë gjen diçka të re për këngëtarën, kështu duke u plotësuar pak nga pak një puzzle për gjithë këngët e saj. Një tjetër i përfolur për këngët e tyre të fundit është edhe Baba Stars, po jo gjithmonë janë komente të mira. Kemi edhe prej atyre që bëjnë edhe krahasime në pamjen e jashtme, po sipas jush, kush kujt i përngjan më shumë? Arta Bajrami, Osmani të Stupcave, apo e kundërta? Këngëtari Meda është edhe njëri prej personazheve që u bë pjesë e këtyre postimeve. Madje 9gag e gjeti edhe në stadiumin e ekipit futbollistik të Interit. Azda Finazeqiri nuk i shpotoj fotografive të kombinuara, pak sa edhe ja tepruan duke krahasuar kështu me Justin Bieber. Une me Corleone ri live, në Sicili. Personazhi më i përfolur i vitit të kaluar Vali Corleone, nuk do të ishte interesant po të mos zinte vetë në këtë storje. 9gag u kujdes edhe për të. Në pa qenë se në anës me në kjesaf që të në i kënë misë dhe një kur bëka maja në misë. Më ndën dhe për feje. Ky qytet merë pamje tjetër. Zemra e shpirti krejtve. Hyri edhe në këtë list. Sabri Fejzullahu bë edhe loshka 9gag-ut. Kryetari i parlamentit të vendit tonë, zotëri Jakup Krasniqi, u zu në pozitën që përshtatet për të mbajtur qetësinë në udhëhecë të klasës në shkollën fillore. Rap artisti Kapital T u ndesh me një prej dëgjuesve të tij të frymëzuar nga teksti i këngës Karma. E HiZone ishte e gatshme të sjellë këto detaje për fansat e faqes së tyre. Naima Bazi, këngëtar e moderator, por sipas faqes HiZone është i vetmi njerëz që të gërdit të qeshurën. Faqja tashmë me më shumë se 130.000 fansa nuk la pa komentuar edhe rastin e fundit në zgjedhjet e Shqipërisë. Kështu patën diçka edhe për familjen Berisha e për Edi Ramën. Kaq me Edin nuk mjafton.
Por personazhi pik e dobërta është Agon Abdullahu, apo i njohur si beatboxer Noga. Ku si shihet nga menaxherët e faqes është jo personazh i dashur për ta. Albanian Vines një tjetër faqe në Facebook me plot fansa që në fillim. Kështu ata u kujdesen edhe për një video të dedikuar Zanfina Ismailit. Bye bye Krista. Por si kur të je. I si raport në tel, ma bonën që po vim. Ju thash ju pres në tel. DJ Flow, Lumi B, Lyrical Sun e MC Kresha solën këngën e tyre shumë të pëlqyer Qele Qadrën. E aty ishte edhe një copë repture që u bë shumë e pëlqyer e raprej shumë parodive. Këto ishin disa nga shumë foto e video që sharakit e cilat janë bërë me këngëtarët tanë. Shijojini.